Dokumentari për Pogradecin, i realizuar nga Fatos Bajaku dhe Enu Milkani, ka çelur Festivalin Ballkanik të Filmit dhe Kulinarisë në qytetin e Pogradecit. Në këtë edicion që vjen për herë të parë në këtë qytet, marrin pjesë 9 shtete ballkanike, që do të prezantojnë në total 60 filma të zhanreve të ndryshëm. Filmat e propozuara janë propozuar nga profesionistë të fushës, janë propozuar nga qendrat kombëtare respektive, për shembull qendra kroate e filmit, siç është siç kemi neve qendrën kombëtare të kinemas, është ajo që ka propozuar filmat e saj më të mirë të dy viteve të fundit. Filmat e përzgjedhur nga juria me anëtarë të vendeve respektiv janë me metrazh të shkurtër, prodhimi regjisorëve të njohur Ballkanas, por edhe emra të rinj tepër premtues, pjesa më e madhe e të cilëve vinë për herë të parë në një festival të tillë. Këta do të bëjnë një panoramë të filmit ballkanik, të filmit kryesisht të filmit të metrazhit të shkurtër, por duke kjo panoramë shtrihet edhe mbi filmin artistik, prodhimet e fundit sigurisht. Unë mendoj që iniciativa është shumë për të përgëzuar. Në qoftë se kemi një festival në Tiranë, në qoftë se aktualisht zhvillohet një festival në Durrës, në qoftë se disa djemë të rinj po bëjnë diçka në Fierr, në qoftë se diçka bëhet në Pogradec, është shumë mirë. Të merremi më shumë me kulturë sesa me politikë. Në këtë festival filmi që do të vazhdojë për një javë, është menduar edhe futja e kulinarisë si atraksion, duke i ofruar juris specialitete gatimi të Ballkanit në restorante të ndryshme të qytetit të Pogradecit, që në këtë periudhë i ka të shumë të vizitorët. Gjatë këtyre ditëve pushuesit dhe banorët e qytetit juglindor do të kenë mundësi të ndjekin falas filmat në kineman e qendrës kulturore Lezgush Poradeci.